Dhe nuk është gjë e lehtë të lexosh Skënderbeun e Aurel Plasarit, sepse nuk është një libër që mund të lexohet as në divan, as në koltuk, as shtrirë, por ndonjë lloj përkushtimi. E pranoj këtë kritikë. Jo, kjo nuk është kritikë, kjo është thjesht konstatim. Besoj se je i ndërgjeshëm për kaq sa thash. Kritikë ne quajmë jo vetëm kritikën kritike, edhe kritikën lavdëruese. Në kritikë fuqen. Megjithëse më mirë vonë se kur, ka pas tënd. Patjetër. Jo Skënderbeu. Patjetër. Në kohën para dhe gjatë pushtetit të Gjergj Kastriotit, ekzistonte ideja kombit? Kjo historikisht dihet kur ka lindur ideja kombit. Ideja kombit ka lindur mbas periudhës, të themi të lëvizjes pozitiviste, ose të pozitivizmit në filozofi, kufit e shekujve të themi 19, mesi, me dy shkolla, shkolla franceze dhe gjermane, kështu që nuk mund të bëj fjalë për ide të tilla në jemi në fund të mesjetës. Ndërkoha e qendresës dhe luftrave të Gjergj Kastriotit është fundi i, pak a shumë fundi i mesjetës, pra një epoke, s'ka filluar koha e re dhe nuk mund të bëhet fjalë për ide të tilla.